Mirëmbrëma të nderuar shikues, siç ju kemi paralajmëruar deri me 15 korrik gjatë tërë kampionatit botëror në futboll edicioni qendror i lajmeve në RTK nuk do të transmetohet në termin të zakonshëm. Në këtë edicion lajmesh, ndër të tjera, sonte mund të ndiqni. Zëvendës kryeministri Pacolli pritet në takim nga presidenti i Liberisë, ai demanton Serbinë se shteti i tij e ka ngrirë njohjen e Kosovës. Zyrtarja e Komisionit Evropian optimiste se së shpejti do të ketë liberalizim të vizave, por kërkon luftë kundër korrupsionit. Me mbështetje të BE-s nënshkruhet në Tiranë memorandum për mbështetjet e mediave publike të Ballkanit, pjesë e saj edhe RTK-ja. Kosovarët ndihmojnë familjen nga tropoja që ndihmoi luftën e Kosovës, jetonin në stallë sepse shtëpia ju dës 2 vjet më parë. Fillojmë tani me zërsisht, Liberia demanton Serbinë sa i përket pretendimit të Ivica Dačićit se ky shtet afrikan ka ngrirë njohjen e pavarësisë së Kosovës. Presidenti i shtetit liberian, në pritje që i rezervoi ministrit të jashtëm Behgjet Pacolli, tha se vendi i tij jo vetëm që e njeh pavarësinë e Kosovës, por shpreson se shumë shpejt të dy vendet t'i shkëmbejnë edhe ambasadorët. Republika e Liberisë zhgënjen Serbinë. Ky shtet i cili e njohu Kosovën me njëherë pas shpalljes së pavarësisë, konfirmon raportet shtetërore bilaterale me Kosovën. Shefi diplomacisë kosovare Behgjet Pacolli u prit nga presidenti i Liberisë George Weah. Ish futbollisti i Milanos, i shpallur dhe lojtari më i mirë në botë, tash presidenti i Liberisë i tha kryediplomatit kosovar se shteti i tij nuk e ka menduar asnjëherë shkputjen e marrëdhënieve bilaterale ndërshtetërore me Kosovën. Gjatë takimit, shefi diplomacisë kosovare dhe presidenti i Liberisë u pajtuan për të thelluar me tutje bashkëpunimin në disa fusha. We are happy to receive you and we wanted to know that we're going to work together to build a stronger relationship. Ne jemi të kënaqur të ju mirëpresim këtu. Ne dëshirojmë që së bashku të vijojmë bashkëpunimin e fuqishëm midis nesh. Siç u thash, kemi dëshirë ta kemi ambasadorin tonë në vendin tuaj dhe ambasadori juaj të vijë tek vendi jon. Ne mbështesim paqen në rajon. Dëshirojmë që Kosova dhe Serbia dhe të rajoni në fakt të ketë paqe. Dhe po ashtu midis nesh dhe ju shpresim që të ketë zhvillim ekonomik dhe lidhje midis bizneseve. Asnjëherë nuk është vënë pyetje marrëdhëniet e mira mes Liberisë dhe Kosovës. Ishte një ta quajmë incident në Beograd, një dokument i cili qarkullonte nëpër skenat politike dhe mediat e Beogradit dhe për këtë dokument autori i cilit ishte ministri i punëve të jashtme sot si e dëgjuat vetë presidenti disa herë kërkoi falje dhe tha se ne jemi të përkushtuar që të kemi marrëdhënie të mira me Kosovën, që të zhvillojmë marrëdhënie të mira me Kosovën, duke pas parasysh se deklarata e pavarësisë Kosovës është një akt legjitim dhe një drejtë që i garantohet ndërkombëtarisht popullit të Kosovës. Jemi këtu në kryeqytetin e Liberisë Monrovia. Ky shtet i cili e shpalli pavarësi në vitin 1847, sikurse dhe disa vende tjera afrikane, për shkak të zhvillimit të dobët ekonomik, varfërisë ekstreme dhe të një pluralizmi në zhvillim, por që është mjaft i paqëndrueshëm, nuk kanë arritur të krijojnë stabilitet afirmativ bilateral me vendet me të cilat kanë marrëdhënie diplomatike. Ndrimi i pushteteve këtu mund të prodhoj raporte të paparashikueshme politike me vendet cilat kanë marrëdhënie bilaterale. Këtu përfshihet natyrisht edhe Kosova. Por Liberia, e cila ngadalë po e zhvillon demokracinë, një vend ky pro-amerikane, njohu Kosovën me 30 maj të vitit 2008 në kuadrin e valeve të para të njohjeve. Dhe se asnjëherë nuk e ka vënë në diskutim këtë njohje, me gjithë insistimin e ditëve të fundit të Serbisë që të tërhiqet njohja e këtij shteti. Liberia, e cila ndodhet në Afrikën perëndimore
që prej viteve të 10 u përball me luftë të tmerrshme civile, më vonë me tranzicion paqësor pushtetit dhe ndërsa tani për shkak të progresit të shënuar, nga këto përfundimisht po largohen Kombet e Bashkuara. Vizita e ministrit të jashtëm Behçet Pasolli këtu në Liberi dhe planifikimi i vizitave të ngjashme në vende tjera afrikane ka për qëllim zhvillimin e raporte bilaterale me vendet cilat e kaluar Kosovën, si dhe shtimin e njojeve të reja. Gjatë vizitës zyrtare në Liberi, zëvendës kryeministri Pasolli ka dhënë edhe një intervist për RTK-n, të cilën të plot mund ta ndiqni menjëherë pas këtij edicioni lajmesh. Ai flet jo vetëm për marrëdhëniet e Kosovës me këtë shtet afrikan, por edhe zhvillimet e fundit në diplomacinë kosovare në raport me njohjet e reja dhe antarësimin e vendit tonë në organizata të rëndësishme ndërkombëtare. Ndërkohë, në Prishtinë po qëndron në vizitë zyrtare drejtoresha për Ballkanin Perëndimor nga Komisioni Evropian Genova Ruiz Calavera. Ajo prit nga kryeministri Ramush Haradinaj, ata folën për liberalizimin e vizave dhe reformën në administratë e ekonomi. Kosova do të marrë dritën jeshile nga Këshilli Evropian rreth heqjes së vizave për kosovarët. Këtë optimizëm është prehu kryeministri Ramush Haradinaj, pasi në Prishtinë priti drejtoreshën e Ballkanit Perëndimor nga Komisioni Evropian Genoveva Ruiz Calavera. Biseda ka qenë fokusuar në prioritetet e agendës evropiane për Kosovën, në reformat, edhe në ato në rend të ligj, por edhe në administratën publike në arsim, i bisedum pra edhe punë të kryme, por edhe sfidat që kemë para vetës. Jam thellë i bindur që në javë dhe muajt që vinë, edhe nga sugjerimet e drejtoreshës për zgjerim, pra do të shënojmë rezultate pikërisht në ato që janë sot tema kyçe. Zyrtarja nga Bashkimi Evropian tha se reformat e nisura në Kosovë janë e arritur e përbashkët. Jam jashtëzakonisht e lumtur që si në agendën evropiane të reformës, ashtu edhe në programin e reformave ekonomike, ne po punojmë së bashku për të ecur përpara. Të gjitha vendimet e marra nga qeveria duhet të jenë shumë kohezive në lëvizjen e asaj agende përpara, në veçanti në fushat e reformës së administratës publike dhe qëndrueshmërisë fiskale. Gjithashtu, unë kam njoftuar kryeministrin për situatën lidhur me liberalizimin e vizave, duke theksuar se sa i rëndësishëm është për qytetarët, dhe me të vërtet shpresoj se shumë shpejt do të vijmë me një propozim në mënyrë që liberalizimin e vizave ta bëjmë realitet. Gjatë ditës, Ruiz Calavera ka takuar kryetarët e grupeve parlamentare, si dhe zyrtarë të tjerë qeveritarë. Pas takimit me kryeministrin drejtoresha për Ballkanin Perëndimor, Genoveva Calavera, takoi edhe ministrat e qeverisë së Kosovës. Ajo tha se Kosova duhet të bëhet pjesë e BE sepse nuk ka rrugë tjetër, duke kërkuar prej tyre që të përshpejtojnë në përmbushjen e reformave. Koordinatori për reforma ekonomike, ministri i financave Bedri Hamza tha se dialogu për ekonominë vazhdon edhe kur vendet i bashkohen Bashkimit Evropian. Ai tha se programi është përgatitur nga vetë Kosova dhe është pranuar nga Bashkimi Evropian. Sado që rruga e reformave mund të jetë e vështirë dhe me pengesa, përpjekjet tona duhet të jenë të pandalshme dhe të vazhdueshme. Në rrugën e reformave është e qartë se ndodhin ndryshime. Mirë, ndryshimi i mentalitetit është ndryshimi më i rëndësishëm dhe determinues në realizimin e reformave. Drejtoresha për Ballkanin Perëndimor, Genoveva Calavera, tha se Kosova duhet të bëhet pjesë e BE-s, sepse nuk ka rrugë tjetër. Ajo kërkoi nga ministrat që të përshpejtojnë në përmbushjen e reformave. Është me rëndësi të themi se reformat nuk mund të vonohen. Kemi bazë të mirë për sundim të ligjit. Këto dokumente janë të rëndësishme për Kosovën. Kërkohet një veprim i gjerë që të stimulohen vendet e punës dhe konkurrueshmëria. BE do t'i ndihmoj Kosovës që t'i plotësoj reforma dhe kriteret tona ekonomike. Kjo është baza e zgjerimit. Sfida është që të kalojmë nga analiza në veprim. Gjatë ditës, zyrtarja e BE-s ka takuar edhe ministrin e drejtësisë, Abelar Tahiri. Ministri Tahiri tha se për punën e ndryshimeve ligjore janë udhëzuar nga parimet mbi të cilat është ndërtuar vetë Bashkimi Evropian.
Ambasadorja e Finlandës në Kosovë, Pia Streinvall, tha se është optimiste se së shpejti Kosova do të ketë liberalizim të vizave, por ajo thekson se vendi ka shumë për të bërë sa i përket luftës kundër korrupsionit. Shpresoj që së shpejti, ne pala finlandeze me të vërtet shpresojmë që veçanërisht të rinjt të mund të udhtojnë pa viza në Evropë sa më shpejt që të jetë e mundur. Ka disa kërkesa të cilat janë të nevojshme dhe për momentin nuk e kam shumë të qartë, pasi do ta marrim vlerësimin më datën 28 të këtij muaji, besoj. Kështu që nuk e di se si do të dalë vlerësimi, por mendoj se është shumë e nevojshme të mendoni sa i përket antikorrupsionit dhe krimit të organizuar, sepse ju nuk po e bëni këtë për Bashkimin Evropian, por po e bëni këtë për veten tuaj dhe për Kosovën. Me ftesë të veçantë të qeverisë së Vietnamit dhe të Fondit Global të Mjedisit, Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor Albena Reshitaj po merr pjesë në asamblenë e 6 të këtij fondi që po mbahet në Da Nang të Vietnamit. Ministria Reshitaj u prit nga kryeministri i Vietnamit që është edhe takimi i parë shtetëror i një delegacioni kosovar në këtë shtet që ende nuk e ka njohur Kosovën. Ajo përsëriti kërkesën për njohjen e pavarësisë së Kosovës nga qeveria e Vietnamit. Gjatë qëndrimit atje, Ministria Reshitaj do të takojë edhe shumë përfaqësues të organizatave ndërkombëtare në fushën e mjedisit. Këshilli i Internacionales Socialiste me votim e pranoi unanimisht kandidimin e lëvizjes vetëvendosjes si anëtare vëzhgues në këtë organizatë ndërkombëtare të Partive Socialdemokrate. Kështu ka vërteditur kjo parti përmes një komitese për media. Deri para këtij vendimi, lëvizja vetëvendosje merrte pjesë si subjekt politik me statusin e të ftuarit në disa prej mbledhjeve të Internacionales. Në përmbylljet e konferencës dy ditore në Tiranë u nënshkrua një memorandum mirëkuptimi përmes të cilit mediat publike do të mbështeten përmes trajnimeve dhe asistencës teknike. Ky memorandum u nënshkrua dhe nga drejtori i përgjithshëm i Radio Televizionit Publik të Kosovës, Mentor Shala. Për 2 ditë rresht në Tiranë, në një konferencë të mbështetur nga Bashkimi Evropian, janë diskutuar sfidat me të cilat përballen mediat publike në vendet e Ballkanit Perëndimor. Në këtë aktivitet morën pjesë edhe drejtuesit e Radio Televizionit Kosovës dhe përfaqësuesit e Komisionit Parlamentar dhe atij të pavarur të medias. Memorandumi i mirëkuptimit i nënshkruar edhe nga drejtori i përgjithshëm i Radio Televizionit Kosovës, Mentor Shala, krijon premisa të mira bashkëpunimi, por edhe mbështetje konkrete për mediat publike, siç janë trajnime të ndryshme dhe asistenca teknike. Është një memorandum i cili e zhvillon edhe më shumë bashkëpunimin mes transmetuesve publik rajonal. Është një projekt i Bashkimit Evropian bashkë me disa organizata të tjera, i cili më shumë është i përqendruar te asistenca teknike, te trajnime të ndryshme, te shkëmbimi i përvojave të televizionit. Në këtë rast ne kemi kontribuar në artimin e këtij projekti dhe kemi ofruar përvojat tona që për vendet e tjera, sidomos në aspektin e zhvillimit teknologjik, duke ditë se RTK-ja ka një ekip shumë profesionale të ekspertëve të teknologjisë, sidomos asaj informative, cilët vazhdimisht me inovacionet e tyre janë duke bërë gjëra të cilat sot nuk i kanë as transmetues publik në Evropë, ndoshta edhe më gjërë. Në këtë konferencë përshëndetit pranishmit, ambasadorja e Bashkimit Evropian e Tiranë Romana Vlautin e cila buri re se pa një media publike të pavarur nuk mund të ketë demokraci të mirëfillt. Ajo tha se Bashkimi Evropian do të vijojë të mbështesë median publike në vendet e Ballkanit Perëndimor, edhe me fonde shtesë për të garantuar një media publike të pavarur dhe cilësore. Ministri i Tregtisë dhe Industrisë Bajram Hasani po merr pjesë në forumin e investimeve që po mbahet në Padovat e Italisë. Para bizneseve italiane, ai prezantoi mundësitë që Kosova ofron për investime. Forumi u organizua nga Ambasada e Kosovës në Rom në bashkëpunim me Dhomën e Tregtisë në Padova dhe Odën e Tregtisë Itali-Kosovë. Hasani, para bizneseve italiane, paraqiti lehtësirat që vendi ynë ka krijuar në politikat fiskale, potencialet për investime dhe punën e bërë në eliminimin e vështërsive administrative. Rreth 100 biznese morën pjesë në forumin ekonomik të Kosovës dhe Malit të Zi të mbajtur në Prishtinë. Aty u theksua se bashkëpunimi ekonomik mes dy vendeve duhet të jetë model për bashkëpunimin politik. Bashkëpunimi ekonomik mes Kosovës dhe Malit të Zi duhet të jetë model për atë politik.
Kështu u tha në forumin ekonomik në Prishtinë, ku morën pjesë 28 biznese malazeze e 72 kosovare. Aty u tha se bashkëpunimi ekonomik duhet të avancohet, ndonë se ka rritjen e indikatorë si të shkëmbimit tregtar e turizmit. Dimensioni i bashkëpunimit bilateral i ka kalu këto përmasa dhe sot jemi të orientuar në aspektin rajonal dhe më gjerë, me vetëm qëllim që nga një rajon i konflikteve të promovojnë paqe, vizion dhe ardhmëri. Ajo që është e rëndësishme veçantë që u pajtuam me të gjithë delegacionin dhe udhëheqësit delegacion nga Mali i Zi është fakti që duhet të bëjmë më tepër presion në institucionet tona që infrastruktura mes dy shteteve të jetë prioritet. Drejtues të Odës së vendit fqin e vlerësuan Kosovën partnere të rëndësishme ekonomike. Ne thjesht, me raportet tona, lidhjet tona infrastrukturore dhe lidhjet afariste, duhet t'i ofrojmë dy shtetet me harmonizimin e dispozitave në drejtim të BE-s dhe ne e bëjmë veten më shumë konkurrent. Mund të bashkëpunojmë në energji, turizëm e në shumë fusha. Gjatë forumit u theksua se bashkëpunimi ndërmjet dy vendeve ka hapësirë për të avancuar edhe më shumë dhe kjo do të bëhet duke larguar barierat ekonomike. Të verbrit e Kosovës vendosën të shprehin paknacit e tyre me gjendjen e të cilën janë ekonomikisht. Por, me që thonë se deri me tani askush nuk i ka dëgjuar, atëhere para qeveris hynë në grevurie pa afat. Naim Lezi nga Suareka edhe pse i verbër ka një profesion, a i bashk me mbi 40 persona të tjerë të verbër po kërkojnë punë. Naimi dikur punonte telefonist, punë që do t'a bënte edhe tash po t'i ofrohej. Megjithatë, a i di të bëj edhe një punë tjetër. E kam profesion instalimin e rrymës, instalimin e ujit, domon që i bëj këto te ata shok që më besojnë, domon se ka shumë njerëz që thonë personi verbër nuk mundet me instalu as rrymë as ujë, po ne i bëj të dyja te ata që kanë besim, domon. A i shton se për këtë punë i duhet edhe një person që t'ja tregoj ngjyrat e kablove. Pikërisht, punësimi mbetet një ndër problemet kryesore edhe të personave të verbër në Kosovë. Për këtë arsye, Naimi bashkë me të tjerët do të qëndrojnë në grevurie pa afat para qeverisë së Kosovës derisa të bëhet diçka konkrete për zgjidhjen e problemeve të tyre që nuk janë pak. Po qeveria e Kosovës lesis nuk po në gjendje ta zgjidhë çështjen e punësimit dhe çështjet e tjera siç është taksa tatimet dhe energjia elektrike, por qeveria e Kosovës nuk ka pas vullnet ta zgjidhë një problem vetëm që është shumë i vogël dhe problem administrativ, sa i përket çështja e librezave, pajisjes së personave të verbër me librezat verbësisë. Personat e verbër nuk dhanë afat se kur do ta ndërpresin grevën, pasi thanë se gjithçka varet nga shëndeti i tyre dhe reagimi i shtetit. Në anën tjetër, sipas kabinetit të kryeministrit Haradinaj, qeveria është e vendosur që ligji i punës të zbatohet në tërësi, edhe kur bëhet fjalë për të verbrit, dhe ato ministri ose agjencitë qeveritare që ngecin në këtë aspekt duhet të marrin masa për përmbushjen e detyrimeve të tyre ligjore. Qindra faqe të mbushura me fakte dëshmi mbi krimet që forcat serbe kanë kryer në Gjakovu dorëzuan sot në prokurorinë speciale nga grupi i shoqërisë civile. Ato dëshmojnë për mizorit e një shteti që kreu mbi popullatën civile shqiptare në Kosovë. Denoncuesit shpresojnë se një ditë drejtësia do të vendoset. Grupi i shoqërisë civile për grumbullimin e dëshmive për krime lufte dhe përgatitjen e kallëzimeve penale kundër serbëve që kryen krime gjatë luftës së fundit 1998-99 deponuan kontingjentin e 5 me kallëzime penale në prokurorinë speciale. Janë mbi 150 kallëzime penale të dorëzuara në prokurorinë speciale të Kosovës, që sipas denoncuesve janë të mjaftueshme për prokurorinë që t'i dëshmojnë masakrat dhe krimet e kryera nga forcat serbe në komunën e Gjakovës. Them drejtën, ne kemi grumbullu të gjitha ato të dhëna që i kanë dhënë familjet. I kanë përshkruar personat me emra, me pamje, me veshje, me maska, kanë treguar e kanë bra prej familjes, kush i ka djeg shtëpijat, kanë treguar se ushtria jugoslave ka qenë e përfshirë në pjesën e bllokut të ri në Gjakovë, pra në pjesën e zonës kufitare me Shqipërinë, dhe kriminalet bashkëqytetarët tonë, të cilët edhe kanë përdorur gjuhën tonë shqipe me maska për të vrarë fqinjet e tyre, bashkëqytetarët e tyre. Mezini Saraçi tha se as qeveria e as institucionet e ndjekjes nuk kanë bërë asgjë për t'i dënuar ata që kryen krime në këtë komunë,
por as në komuna tjera. Ajo tha se në kallëzimet penale përfshihen të gjitha veprimet e kryera nga forcat e paramilitarit serb në Gjakov. I prekim të gjitha shtresat, të gjithë personat e vrarë, të arrestuar, të plagosur, plaçkitjet, djegjet e shtëpive, dëbimin nga dheu, nga pronat dhe gjitha krimet që ka ditë vetëm Serbia të bën kundër shqiptarëve. Megjithatë, sipas saj, prokuroria nuk ka bërë shumë në lëndët që kanë dorëzuar më herët, përveç një serbi të dyshuar që është ndaluar hyrja në komunën e Gjakovës. Mezini Saraçi ftoi edhe komuna tjera që të veprojnë njësoj sikurse Gjakova. Shumë kush mund t'i ketë harruar shumë nga ato që kanë ndodhur në luftë, por kjo nuk vlen për familjen Baci nga Tropoja. Ata kontribuan shumë për luftëtarët e UÇK-s me pushk e me buk, por 2 vjet më parë shtëpia e tyre u dogj dhe nga ajo kohë jetojnë në një dhomë të improvizuar në stall Bagetish. Por ata që 19 vjet më parë morën ndihmën e kësaj familje nuk i harruan. Hajde mirë se artë a gjellë të nuk u. Mikpritjet e tillë, familja e Pëllum Bacit nga papaj të Tropojës nuk ofron vetëm në liri. Derën e shtëpisë së vjetër, ata e patën hapur edhe në kohën e luftës në Kosovë. Konaku i tyre ishte stre ushtarëve të UÇK-s, madje jo vetëm simbolikisht, pasi Pëllumbi bashkë me të atin që nuk jeton më, ishin pjesëtar të kësaj ushtrie. Edhe djemë të Kosovës shumë kanë vujt. E më koni gatshëm që thënë një fjole dhe jetën me edhe unë. Kontributi për lirinë e Kosovës nuk erdhi vetëm nga gryka e pushkës, por dhe duart e nënës Hatigje, e cila u dha buk qindra ushtarëve të UÇK-s. Se kur kush i co buk bra për shpirt vendit me dhonë njeri. Kanë na jatë në aty nesërt, ka shkojnë pa hangër, po tha sa le kon djathi, thash nuk kom djath me shit, u koft halal. Me aftësinë e saj si shëruese me barna popullore, ajo mjekoi shumë plagë të djemve të rinj. Pa ja ardha i djali, besa në kon ka donë mjak put kamen në Tiranë, e ja kena lidh me flet lokne, e me ilaçe përmjetive që so si bahen, edhe ka kalue. Por fati sikur nuk ishte në anën e kësaj familje. 2 vjet më parë, zjarri u dogji gjithçka që kishin. Nga ajo kohë, familja 7 antarëshe Pëllumbit jeton në këtë stall kafshësh e adaptuar si dhomë. Mas që djekë shpia këto, në stan klove, kena hi me jetua. Qysh sa ditë që djekë shpia dhe i sot, këtu jena. Pëllumbi kishte humbur shpresat se një ditë do të ndërtonte një strej për familjen e tij. Por atë që familja Baci bën për Kosovën e ditë të rënda, nuk e harruan kosovarët. Bashkë luftetare mërgjimtar u bën bashkë që ati t'i dalin në ndihmë. Na, si shoqata humanitare diaspora, në krye edhe me kryetarin e shoqatës diaspora Izjat Gjeladinin nga fshati Reçak, ku jeton dhe punon në Bazel të Zvicrës, jemi qut partë edhe kemi ardhur këtë në këtë familje dhe ku i kemi gjetë duke jetuar me një shtall të lëve edhe në borë, në ftaft, ka qenë mraz, ka mërtë edhe na prej asoj note kemi bo planët e shoqatës edhe kemi fillue që të dollën ndihmë të rahatujmë këtë familje. Për familjen e Plumbosit me në thonë se do të përfundon shumë shpejt deri në finale, deri në qelsat për familjen e Plumbosit nga shoqata Mërgata. Nuk jam për me dalë për publikisht, ama me mundësit mija gjithmonë kam dëshimin i mu këtyre deri, ku më thonë gjithmonë deri vdekje. Kjo shtëpi pritet që shpejt të përfundoj, e tani lotet që dalin nga syte në lokës, ndryshen nga 19 vjet me parë, tani janë lot gëzimi. Familja Baci është vetëm njëra nga familjet e kësaj ane që dhanë shumë për kosovarët, kontributin e të cilve Kosova nuk e harron. Parambylljes edhe një informacion nga sporti, por jo nga futbolli, nga emocionet e të cilit janë përfshirë të gjithë.
Bëhet fjalë për judon, ku judistet Distria Krasniqi dhe Nora Gjakova kanë rrëmbyer medaljet e arta në lojrat mesdhetare në Tarragona të Spanjës. Krasniqi në finalin e mposhti judisten italiane Odete Gjipurda, ndërkaq Gjakova mundi italianen tjetër Miriam Boj në kategorinë 57 kg. Krasniqi fitoi me pik e Gjakova e mposhti kundërshtaren me ipon. Të nderuar shikues, kaq për këtë edicion lajmesh. Mirupafshim.